Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gjuhë angleze, gjuhë gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Jeni me Doktor Plus të ndëruar shikues, se bashkë do të shoqërohemi për gjatë 40 minutave në vim. Ju përshëndesim këtu nga ambientet e poliklinikës Olive, një nga poliklinikat më të suksesshme në vendin ton, tani më duke operuar në 4 prej qyteteve kryesore, e si gjithmonë duke sjellur shërbimet më të avancuara, më profesionale me mjekët më të mirë në vend. E Doktor Plus gjithmonë për kujdeset që tek ju të përcjell tema me interes, tema të rëndësishme, gjithmonë duke pasur në qendër të vëmendjes shëndetin ton. E sot kemi vendosur që emisionin na Doktor Plus t'ia dedikojmë fushës së stomatologjisë, e fillojmë me më të vegjlit ton, bashkë do të shohim se si bëhet një kontroll e thjesht, një kontroll rutinore e dhëmbëve të qumshtit në një nga ordinancat në vendin ton. E ndjekim bashkë dhe kthehemi për të vazhduar me intervistën kryesore për sot. Minë mëngjesi, kur jeni zgjuhë sot mëngjes, a keni pastru dhëmbët? Kështu e fillan një ditë e zakonshme. Dentisti i fëmijëve, Dr. Gjeladin Ujkani, kushton shumë rëndësi se si i pret fëmijët që vinë për vizitë e kaj. Qysh në fillim të vizites, ata në këtë klinik mund të mësojnë kulturën e rutinën e shëndetit oral se si duhet të kujdesen ata për dhëmbët e tyre. Në vazhdim do të shohim vizitën e një 7 vjeçare edhe mënyrën se si bëhet një trajtim i zakonshëm për dhëmbët e qumshtit. Stomatologu i fëmijëve tregon se çka konkretisht është duke trajtuar dhe si është gjendja dhëmbëve të 7 vjeçarës. Mosha 7 vjeçare Izres tash i kanë dalë. Mollart e parë të përhershëm që janë këta. Model. I kanë dalë edhe dhëmbët lartë. Mëllarët e partë për hershëm, lartë. Përveç mëllarëve, i kanë dalë edhe 4 dhëmbëve të qumshtit. Incizivët e parë edhe incizivët e dytë, lateral. Edhe tash është koha me dalë 2 dhëmbët e partë për hershëm lartë. Incizivët e parë për hershëm lartë. Njani për i ty në veç këto ditë Isra nga të regoj që i ka leviz, e ka largu, shumë shpejt pritet me dalë këtu, edhe tjetërin shumë shpejt pritet me levizër me i dalë, edhe kur t'i bën 8 vjetë kompletohen edhe 4 dhëmbët këtu për para. Qfar duhet të kemë parasysh prindrit në këto raste, sa shpesh duhet që fëmijën e tyre ta sjellin te dentisti në kohën e ndërimit të dhëmbëve të qumshtit? Kur t'pysin prindrit e sa shpesh duhet, në e thojmë mundohuni me qenë me u bëa dentist të fëmijëve t'juvë, me përcjell gjendjen kur t'i pastrojnë, s'paku në baza javore nëse i pastrojnë vetë, për cilën e qështë gjendje, nëse vreni shaja që është fillimi prishjes, na tregoni, caktojmë i terminin, nëse keni vështirë, është mirë mos me mungu me vite. Po ashtu ai tregon edhe se kur është e paraparë që një fëmijë të ketë vizitën e parë te dentiste. Duhet me pas parasysh prindrit që dhëmbët e qumshtit fillojnë me dalë rreth mujt 4, mujt 6 pas lindjes, edhe kompletohen rreth moshës 3 vjeçare.
në momentin që fillon mi dalë dhëmbët e parë qumshit, duhet mi unajt gati me i pastru ata dhëmbët, me gaz sterile me qaj kamomil. E pas moshës një vjeqare, atër kur fillon mi bashkëpunu fëmija me kuptu ma shumë, me fillu me i pastru edhe me brush edhe me past. Po, në momentin që fillon me i ushqy, me ushqimet zakonshme, moshave të fëmive, duhet me pas kujdes, që prindërit me ushqy me ushqime të shëndetshme, me ujë, me produkte të qumshit, me qaj kamomil, me pemë, me perime të freskëta, e me i largu sa ma shumë prej ushqimet që kanë shumë sheqer, shumë krip, shumë biber, po edhe prej pijeve të gazuara. E paralelisht me kujdesin pastrim dhëmve edhe në ushqime, duhet me fillu me kohë përgatitjen e fëmijëve tyne për vizitën e parë të dentistit. Sipas ti, vizitat e fëmijëve të dentistit duhet të rregullohen me legj e madje të bëhen edhe obligative. Andaj sërish në ditën ndërkombëtare të shëndetit, doktor Ujkani u drejtua me një kërkesë Ministrisë së Shëndetësisë dhe asaj të arsimit. Me investu shumë Ministria Shëndetësisë e Arsimit, qeveria, me investu në edukim, në promovim të shëndetit dhomë edhe të shëndetit përgjithshëm. Po, edhe me i bë vizitat e detyrueshme te dentisti para moshës 3 vjeqare, detyrueshme me ligjë. Na këtë javë që i kemi bërë ditën e shëndetit përgjithshëm, 7 prill i kemi dërgu zyrtarisht kërkesën në institucionet tona, po edhe në Ministri të Shëndetësisë edhe të Arsimit edhe në qeveri, po edhe Komisionet për Arsim edhe Shëndetësin në kuadrët të Kuvendit të Kosovës, që ju kemi kërku me marë masa me njëherë. Karë qeveri e re edhe ligje metet i pas batu shumë ligje për sigurimin shëndetësor, që është votu në prill viti 2014-2018 vite. E se çfarë propozohet për mbaj ky legj i cili parashet dhe sankcione për prendrit që nuk i dërgojnë fëmijët të dentisti e kuptojmë në VM. Kemi kërku prej Ministrisë Arsimit edhe Qeverisë që mu ban një ligje veçantë, që mundet mu përfshin në kuadrët ligjit për shëndetësi, ose edhe ligjit për sigurime shëndetësore, që vizitat mu ban të detyrueshme fëmijëve të dentisti rreth moshës 3 vjeqare. E, për ata prindë që nuk i dërgojnë, me pasu sankcionet, dënimet. E gjithë kjo sepse nga hulumtimet që doktori ka bërë, delse në Kosovë fëmijët për hir të parë vizitojnë dentistin në moshën 5 vjeqare dhe atë me mbi 10 dhëmb të prishur, që në krahasim me vendet e tjera jemi shumë larg sa i përket kujdesit të shëndetit oral. Derisa sipas stomatologut të Ujkani, për këtë gjendje fajtor nuk janë vetëm prindërit, por edhe qeveritë, duke mos lënë anash as qeverisjen e tanishme. Mungesë nivellimit politik e institucional pas kryeministrat që kemi pas me rënë, të i përfshi edhe kryeministrin Kurti. E të ndëruar shikues, pas materialit të parë, u rikthyem në studio për të vazhduar me intervistën kryesore. Për sot e të ftuar kemi doktor Burim Kiseri, specialist i protetikës. Doktor, mirë se erdhët në emisionin Doktor Plus, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit o ju për ftesën. Doktor, më 20 mars, muajin që lam pas, u shënua dita ndërkombëtare e shëndetit orale, tani më këtë javë, me datën 7 prill, shënuam ditën botërore të shëndetit. Ndoshta të ndalemi pak tek shëndeti oral, sipas mendimit tuaj, sa mendoni se jemi të vetëdijshëm për t'i kushtuar mjaftueshëm kujdes shëndetit oral? Përgjithsi nuk jemi të kujdesshëm shumë, por kjo s'ka të bëj vetëm me shëndetin oral, por edhe në përgjithsi me shëndetin. Edhe kjo nuk po mendoj që nuk ka lidhje shumë edhe veç me Kosovë, veç me vendin tonë, por edhe në përgjithsi në gjithë botën. Kudo që isha, unë e pash problemin e njëjtë. Prandaj edhe ekzistojnë gjithë të spitale, prandaj edhe ekzistojnë gjithë kjo industri. Ne si mjek normal që insistojmë që kjo me ngrit vetëdijsimin të popullata për çështjen e shëndetit, po për fat keq nuk jemi aq të vetëdijshëm. Shëndeti po rezulton të jetë i rëndësishëm në momentin kur po humbet. Edhe kjo është një për problemeve kryesore, sepse në momentin kur po humbet, atër është po shumë afshtirë me rikuperu, me këthy këtë qështje. Pra ndaj unë nuk përmendej që jemi në gjendje të mirë, kjo lente për të dëshiru shumë, por në krejt këtë është detyra se cilit prej nesh me u kujdes për shëndetin tonë. Unë gjithmonë i them edhe pacientëve tonë, i kemi dy gjana shumë të rëndësishme njëtë, e para shëndeti e dyta është koha.
prandaj tu i pas parasysh këto, duhemi me motivu vetën në një farë mënyrë për me qenë ma të kujdesshëm në këtë. Lëm për të dëshuru, normalisht që edhe ne si mjek kemi të detyru me i motivu mjekët shumë, mirë po se cili duhet më kujdes për shëndetin e vetë edhe me qenë shumë ma i kujdesshëm për krejt këtë proces i cili është tepër delikat dhe tepër rëndësishëm për kvalitetin tonë të jetës. Shumë e drejt. Po doktor, në çfarë niveli është një aspektin e informimit edhe të vetëdijësimit për shëndetin oral në përgjithësi, po fokusohemi tek vendi ynë, meqense ju operoni edhe në Kosovë, konkretisht në Prishtinë më së shumti nëse nuk gaboj. Pasi që fatkeqësisht nga përvoja apo flas edhe imja personale, kemi tendencë që vizitat rregulltat te stomatologut mos i respektojmë edhe aq, po shkojmë vetëm në rastet kur fatkeqësisht kemi shqetësime me shëndetin oral. Këtu përdu me Janis që këtë temën prej pikës 0. Pika 0 është para 21 vjetë, 22 vjetë, kur ne në realitet në ishë sistemi në Jugoslavisë, kur ishim, kishim një farë lej sistemi të sigurimit. Mas ne në një farë mënyrë nuk e kuptoj pëse ne e lamate. Në është ta përshka kë regjimit në cilën u balafaqum edhe e lamonash. Është ishë shtetet e Jugoslavisë, për shembull, hiq ma larkë se kushiu jonë Macedonia, edhe masi që është këput prej Jugoslavisë, e ka vazhdu këtë sistem. Të tilë qëfar ishte, e ka revizu. Pse e filova me këtë? E filova sepse në realitet, sistemi i sigurimit është ai sistem i cili në një farë mënyrë na vetë edukon. Populli Gjerman, po edhe shumica dërmuse e popujve të Evropës, e ka një sistem shumë të mirë të shëndeti oral në këtë aspekt. Ata janë të detyrum çdo 6 muaj, që sigurimi shëndetësori të në tjetë valet, janë të detyrum që një janë 6 muaj të shkojnë të stomatologu të bëjnë një kontrol. Pa marë për asysh a kanë diqka apo nuk kanë. Unë këtu në Prishtinë kam pacient të cilët punojnë për organizatat të ndryshme, të cilët vinë të unë një arën 6 muaj, vetëm një kontrol, me pa që gjithka është në regullë, dhe një nënshkryb një dokument të cilin ata e dokumentojnë në shtetin e vetë. Edhe unë përmendoj që kjo është diqka shumë e thjeshtë, që ne do me vetëm e zbatu për me kontrolu krejt ato që ka thamë, pra që a ishte pytja juj. Pra, shumë me rëndësi me kriju mekanizma kontrolus në këte, sepse vetë disciplina rezulton të jetë pak jo e përshtatshme, po të kishim disciplinë vetë disciplinë, ne s'do të kishim edhe policinë është ta, s'do të kishim edhe regula në komunikacian, pra ndaj për mi kontrolu, ato na kemi mekanizma, edhe në shëndetësi vlen e njejta, pra domit kemi një mekanizm i cili juve në një farë njëri ju detyran, që mos vim dhe i të problemi. Për fat keq, pa ndodhë një problemi madhë, pa ndodhë një dhimbje e madhe, ne nuk shkojmë të stomatologu. Edhe kjo është në një farë mënyrë fati i cili na përcjell gjithve, sepse unë gjithmonë po bazona ataj. Unë nuk du me fajsu këtu as pacientin, nuk du me fajsu as mjekun në këtë rast, mirë po unë e shoh problemin pak më të madh, pra i gjithë sistemi du të me qenë ai i cili du të me i kontribu këtu në dy palve, pra edhe mjekut edhe pacientit, për me qenë një shëndet oral i mirëfill të ashtu që gjithë ne e dojmë. Doktore, rëndësishme është dhe një trend tjetër që ka prekur jo vetëm Kosovën, po po flasim mbar botën, në përfshirjen e teknologjisë në fushën e stomatologjisë. Ndoshta të informohemi më tepër edhe nga përvoja juaj, cilat janë mundësitë që ofron apo lehtëson teknologjia në fushën e stomatologjisë, edhe cila është rëndësia e saj në identifikimin edhe parandalimin e sëmundjeve përkatëse. Pa dyshim, teknologjinë më kemi gjithkund në jetë. Une si një prej revolucioneve matë më dha në stomatologi, në drejtimin tonë të kur përmende teknologia, une shërë si anestezionin. Sepse stomatologia ka qenë një drejtim që ne jemi frigur shumë me shku masuari, përshka këdhimjeve dhe gjanave. Unë përmendoj që zhvillimi kryesor është aty. Mas nej, muj me u fokusu të zhvillimi i cilë është në limit për momentin ku japonest janë duke punu me qeliza bazë për me injektu në gojt pacientit edhe me e prodhu, me zhvillu dhamin e rinë goj. Pra, janë ekstreme ku është teknologjia aty ku përna ndihmanë. Mirë po, ajo që është e prekshme sot, është teknologjia cila shumë në ka lecu punën. Pjesa laboratorike e stomatologjisë ka qenë një për pjesëve ma sfiduse, sepse ne shumicën e punëve nuk kemi mojtë me kry në klinikë. Ate jemi detyru të kërkojmë ndihmë edhe prej laboratorëve. E sot laboratorët kanë një lehtësim shumë të madhë në lidhje me teknologjinë, sepse e kanë teknologjinë e cila ka menjanu shumë punën e dorës, pra është fokusu krejt në 3D printing,
është fokusu krejt në prodhimin e asaj në mënyrë inxhinierike. Që që ka shumë risi, këto risi kadal-kadal jënë të në ardhë në klinika tona, nuk janë risi shumë të reja për mjekësi në përgjithësi, sepse mjekësia ka herë ka fillu me i përdorë këto, mirë po edhe stomatologi, pa tjetër që është teknologjia ajo e cila po na vjen, është do dite ma shumë, pra ndaj edhe ne si ekspert të Lamis, duhemi të jemi vazhdimisht të update-um për me u përshtat kësaj teknologjie. E përmendët një pikë që po e konsiderojsh shumë të rëndësishme ta diskutojmë edhe më tej, doktor, është pikërisht pjesa se sa ka ndikuar teknologjia edhe në përmirësimin ose ndryshimin e eksperiencës së vetë pacientëve në kontrolla stomatologjike, ose nëse mund të konsideroj edhe ndoshta motivimin edhe stimulimin e tyre që të shkojnë më me qep edhe më me rregull në kontrolla stomatologjike. Po, tash Bota është ka evoluan me të madhe. Teknologjia thamë është diçka që është e parevokueshme, pra pa te nuk po mujmë kujtë me bo, edhe po është motivim. Jo veç për pacient, po kjo është edhe për mjekun. Për pacientin është ekstra motivim sepse diçka që para hiç më larg se para 10 viteve nuk ka mujt me pas sot po mundet me pa. Ajo është gjendja e tij ose saj se si do duket në të ardhmen. Kjo është teknologjia sot na ofron këtë. Pra ne mund të dizajnojmë një lloj të forme të ngjyrës të dhomit, ta montojmë ato në fytyrën e pacientit edhe para praktikisht i tregojmë pacientit se si do duket në të ardhmen. Pra këto lehtësime patjetër që edhe motivojnë pacientin, pa tjetër që edhe japin një siguri ati, asaj, mirë po e njëjta po vlen edhe për ne, sepse në planifikimin ton të trajtimit që do të bëjmë, po është një ndimes e madhe për punën që do të bëjmë në të ardhme. Po, doktor, cili është mendimi juaj personal edhe profesional edhe në aspekt të teknologjisë së fjallës së fundit që po e dëgjojmë të përmendet shpesh sidomos në mediat sociale, është fjalla për virtual reality ose realitetin virtual, inteligjencën artificiale, fotografimet 3D, printimet në fushën e stomatologjisë që po konsideron revolucion edhe në këtë aspekt nëse aplikimi tyre fillon në të ardhmen. Okej, këto të tri atë janë tri gjana të ndryshme. Virtual reality, për fat, unë sot ligjeroj në Universitetin UBT ku ne i kemi këtë sistem. Ky sistem është shumë i përshtatshëm edhe shumë një sistem i cili ndihmon studentin i cili do të bëhet stomatolog në të ardhmen për me i kuptu gjanat shumë më mirë. Është sistem ku ju vendosni një palësyza në kokë edhe e shifni klinikën, e shifni laboratorin ku punoni pa pas nevojë me qenë aty. Prandaj, kjo pjesë pak mbetet pjesë akademike, pjesë me cilën ne pregatisim kuadrët në të ardhmen. Inteligjenca artificiale mundet me u bashku me këtë 3D printing që po e quni ju, që ne në realitet në stomatologi e quajmë CAD/CAM. Pra, këtë kemi o kjo sistem, i cili tash ka dalë, ka fillu me unë të integru me artificial intelligence, pra me këtë sistem ku na jep para prakisht një formë, një malësi të dhomit, të cilën ai sistem mendon që është i përshtatshëm për fytyrën e caktume. Çështja estetikës, pra çështja e formës së dhomit në fytyrën e pacientit është shumë se anë specifik. Nuk du me thonë që një formë është e mirë për gjithë. Pra, kjo është diçka që ne kemi pas shumë problem në të kaluar me teknikë. E tash është teknologjia kjo, e cila po i bën këto të dyja të bashkë dhe po jep rezultate shumë më të mira. Mirë po, duhet me pas parasysh, këto krejt sisteme që i përmendëm, janë sisteme goxha të shtrejta, për momentin. Unë jam shumë i sigur që për 10 vite këto kanë mu liru dhe kanë me qenë të qasme për gjithë ne. Mirë po, me lirimin e këtyne ka mu zhvillu edhe teknologjia, do në thonë kanë mu zhvillu edhe ma shumë, pra jemi shumë në fillim. Unë po mendoj që jemi ende shumë në fillim, pa marë parasysh që ka shumë avantaje, duhemi ende me prit edhe ende mu bo shumë e qasme, shumë e letë për ne. Po them, çështja kryesore është që pjesa laboratorike po thuj se është përmbledh edhe është përforcu shumë bukur me këtë teknologji, edhe klinikat tona natyrisht që janë avancu falë kësaj teknologjie. Po, kur flasim për dhëmbë, doktor, një interesi madh është dëshmuar të ketë nga anë pacientëve dhe për pjesën e estetikës. Do shta, si shenë i rolin e estetikës në shëshri? Estetika... Sa ka ndiku? Po, estetika sot është një qështje që mu personalisht, tash po dalë prej rolit të stomatologut, po se një individ, pak ka fillu me më shqetsu. Sepse nevoja për mu duk bukur gjithmon ka egzistu.
prej që ka ekzistu njerëzimi dhe kjo nevoj ka ekzistu. Mirë për sot, me rjetin social, rjetet sociale që i kemi, ne shumë ma shumë po kemi qasje me pa, do më dhe po kemi zgjidhje ma shumë me pa, edhe kur po shofim ma shumë, po fillojme kriju kombinimi në atyne, në atët që ka ne po dojmë. Kjo është pikrisht ajo pikë pëse une po frigohen pak, sepse une sot kom fillu me pa, gjithë prej nesh kemi fillu me pa, fytyrat të cilat un po mendoj që nuk janë shumë natyral. Nuk është ajo që ka ne jemi. Është kriju ndoshta një standard i perfektës që realisht nuk ekziston. S'po di. Thash, këtu jam ka flas si burim, jo si stomatolog. Kjo është friga që kam, sepse tash po kalaj te pjesa stomatologjike te pjesa ime, sepse kom fillu me pa që kërkesa estetike edhe nevoja edhe përshtatshmëria e kësaj me funksionin, se në realitet dhamt kryjnë një funksion shumë transition, jo vetëm për duke, ato kryjnë funksion për me hunger, për me pi, për shumë gjana tjera, për me folj, pra kemi fillu në një farë mënyrë funksionin me e sakrifiku në emën të kësaj estetike. Une jam shumë i vetëdijshëm, po them edhe njerë që nevoja për më duk bukur është permanente, ajo ka me qenë, dhe gjithmonë ka me egzistu për dërisa ne kemi me egzistu, mirë po largimi prej funksionit për më frigon pak, shtu që nevoja për estetikë është e madhe, ka me egzistu shdoherë, po apelim, kërkesa ime të pacient është me qenë që ajo e natyrshmja, gjithmonë është ajo të cilën duhemi të arrujmë dherin fond, se për ndryshe kemi me fillu me sakrifiku funksionin në emën të estetikës. Po, doktor, ndërsa cilat janë ato kërkesat më të shpeshta, gjithmonë po flasim tash për në aspekt estetikës, me cilat u drejtohen pacientët tuaj, edhe ndoshta cilat mosha më tepër, varësisht edhe nga kërkesa? Tash, mosha më ka fillu shumë era. Do më thonë, kemi pacientë edhe 16 vjeqare të cilat kërkojnë me bo diqka tjilë. Në stomatologi, sidomos në ndërhymjet estetike, nuk preferonë mu bo para moshës 18 vjeqare. Të më thonë, du të mu kry njerë zhvillimi fiziologik i pacientit, pastaj me fillu ma të tje ma atë pjesë. Kërkesat jam prej asaj moshe, derin moshën madhore. Pra, këtu absolutisht nuk muj me bo një dalim në ase, në këtë qështje. Mirë po, qka janë kërkesat? Natyrisht që janë mu dukë ashtu si kurse që e kemi kriju një karakter në kokën tonë. Se cili prej nashe kemi një karakter, kemi një idol, e kemi diçka që kemi pa. Unë po thamë, sot mundësia është te për e madhe, rjeti social është një mundësi shumë e madhe për na me pa. Edhe disbalansi, problemi kryesor, realitet që ne sot kemi në për klinika është se a i vjen me një fotografi të një artiste apo të një artisti edhe që thëtë kështu me më bodhanë. Mirë po, ajo fotografi, kur mirët edhe analizohet, është fotografi në tansi, aty është kretë ftyra. Jënë sytë, jënë qërpikt, është huna, jënë bustë, jënë faqet, edhe dhamët jënë aty një detaj shumë i bukur po ashtu. E tashtë është shumë problem në stomatologi, gjitha këto komponente mi harmonizu edhe mi bo bashkë. Pra ndaj, detyra jonë është me tregu këto, me spjegu këto edhe pra ka dalë ka dole, më afru të ajo që përthejmë une pa dëmtu funksionin me kriju një estetik të mirëfilt edhe normal, natyrale. Une zhërë shpresoj që kime me mbete natyralja, se shumë jemi të dalë për këti koncepti, kjo nuk po më pëlqenë. Doktor, të ndaljemi të këdiso aspekte pak më specifike. Qka në kuptojme procesin e dekortikimit të dhëmëve dhe cila është rëndësia e ti? Folëm për estetikën, për më bojë estetika duhet në disa para pregatitje në gojë. Edhe një prej atyne para pregatitjeve është dekortikimi i dhamit. Dekortikimi i dhamit në realitet është gryrja dhamit. Pra, sistemi kompleks që kemi në gojë, i gjithë ky sistem pra i cili funksionan për me folë, për me hangër, për me pi, është i kryum në balance shumë të ndishme. Për me spjegu këto mënyrë ma detajshme, mundëm vetëm të cek një detaj ku një copë e vogël e ushqimit nëse metët në gojë në menjar e vrejma to, edhe mundohem me hek, me largu. Pra ndaj, në që se marim edhe me vendos një urë, ose me vendosim një preparim, themi, protetikorë në gojë, atër edhe na duhim me hapë vend për te. Edhe procedura dekortikimit është pikrisht kjo. Pra ne duhim me kriju një hapsin për materialin estetik të cilin do të vendosim aty që pacienti mu bo shumë a bukur se sa që i ka dhamtë. Sa shpesh duhet të aplikohet një procedurë e tilë? A ka fazat caktuara, apo ndodhë një herë dhe nuk ka nevojmë për dekortikimi i dhamëve? Procedurë të tilë? Po, momentin që ne i dekortikojmë dhamë, momentin që ne i vendosim kurorat aty, nuk kryhet puna.
Ne si stomatolog pak jemi në hall me këtë, sepse ajo që ka lexojmë libra edhe ajo që ka kemi me pacient është shumë i dallim i madh. Sepse ne nuk guxojmë i thoni pacientit urën të cilën ta kemi vendosur ose punimin protetikor në përgjithësi që ta kemi vendosur, ti duhesh këto mas 5 viteve me ndru prap. Në realitet librat na thojnë këtë. Edhe kjo është një problem shumë kryesor. Unë mundona me qeni sinqert me pacient mi tregu, sepse kjo nuk është një punim i cili vendoset edhe gjatë gjithë jetës keni me përdor ata. Prandaj, prapë kthejnë atë fjalët e mia më herët me rujtë të natyrshmën, është gjithmonë shumë e rëndësishme. Edhe unë pyes gjithë pacient me të cilët i kanë dhëmë të shëndosh që mos me marrë këtë hap, vetëm për me ndru pamjen, po le ta mendojnë disa herë, sepse është një procedurë me cilën ata duhen të njëtën pastaj më ballafaqu. Këtu ka mundësi që shumë kolegët me mundën me më qërtu për këtë, sepse në realitet ne fitojmë për kësaj, edhe unë personalisht fitoj për kësaj, po të pakten është mirë të jemi të sinqertë para pacientëve, të jemi të drejtë, sepse vetëm ashtu mujmë e kriju raportet mira edhe me ta, po ata kërë marim përgjithsim për atë punë, mas ne nuk është problemi jonë. Pa diskutim që po. E vlerësoj shumë edhe sinqeritetin doktor, është shumë i rëndësishëm, sidomos kur flasim për shëndetin, gjithmonë etika e punës duhet me qenë aty. Po, doktor, po ndalimi prap të dekortikimi i dhëmbëve, a ka ndonjë efekt ansor kjo procedur edhe ako raste tek ndonjë pacient apo paciente kur nuk lejohet aplikimi i kësaj procedure dhe nëse po pse? Pa tjetër. E para, dekortikimi nuk është i nevojshëm. Në qovë se dhamët janë të shëndetshëm, në qovë se fiziologia pacientit është okej gjithqysh, dekortikimi nuk është i nevojshëm. Dekortikimi është i nevojshëm në raste të caktume. Na kemi raste të cilat në qovë se dhami është për shemull nga kariesi është i prishun, në qovë se dhami është kolorizu pra ka në gjyrë përshkak përdorimit e ilaqeve ose genetikisht. Në qovë se aj dham është i shërum sepse ka pësu një traumë, dhe më thonë ka disa raste specifike kur na marim vendim që këtë dham të dekortikojmë. Momentin që marim e dekortikur dhami, ne kemi disa regula të që duhet më përmbajt. Momentin që nuk i përmbame atyre regulave, ne kemi me dopsu këtë inë të fort të cilin kemi me e gry. Pra ndaj, dekortikimi i dhamve duhet me pas parasysh mas pari, a është i nevojshëm apo nuk është i nevojshëm? Në që se nuk është i nevojshëm, atër une direkt këto e quj dam. Ne jemi të bua një dam. Sepse diçka të natyrshme jemi të e prish, jemi të e gry, se heqja e shtresës, se disa shtresave caktume të dhamit aty, atë dhamit dëmtojnë. Mirë po në anën tjetër, në që se është i nevojshme, atëre kjo pa dyshim që është një procedurë e cila në qofse bëhet me kujdes ka me mbrojt edhe ma shumë dhamin të cilin pacienti edhe një kod gjatë ka me përdorë. Kështu që përdorimi grymja e dhamit bëhet në raste caktume, këto se cili stomatolog e din shumë mirë kur duhet edhe pse duhet, nuk është i nevojshëm në qofse dhami është në gjendje të mirë, është i nevojshëm në qofse dhami nuk është në gjendje të mirë edhe duhet më marë në mbrojtje. Por edhe është i nevojshëm në qëse kërkesa finale e pacientit është pa marrë parasysh se qëfar dhamë të shëndes që më ka, pa marrë parasysh se a është shumë rahat me ta, a i kërkon vetë të mu duke edhe ma bukur, atëre nuk kemi zgjidhje tjetër, ne duhemi me i dekortiku, pra me i gry dhamët për me arrit atë estetik të cilin ajo e kërkon. Po implantët dentare, doktor, në cilat raste aplikuan edhe sa janë të rekomanduashme? Implanti është diçka që ortopedia e përdor tash më shumë se 60 vite. Pra implanti nuk është diçka e re. Implanti është e re në stomatologji, 20 vitet e fundit ka fillu me o apliku shumë ma shumë. Titaniumi është një material me cilin bohen edhe implantet tona, po është një material i cili është dokumentu që është biokompatibil, pra është okej me ashtin e njeriut, edhe fillon edhe vendoset. Pa dyshim është një prezgjidhe matë mira që kemi sot. Nuk ka alternativë matë mirë momentalisht, përvec se punimeve në Japoni që i përmenda në fillim, nuk ka zgjidhje matë mirë për këte. Kostoja implantit është një problem serios, i cili mundet mu konsideru si serios, sepse kushton. Shtetet e zhvillume, këtu në fillim e më përmendëm edhe Gjermaninë, përmendëm edhe shtetet tjera të Evropës, në sistemin e sigurimit të tyre nuk e paguin implantin, sepse implantin e konsiderojnë si pjesë luksit. Mirë po,
Në qo se do t'ishte e mundshme, kjo kishme qenë një zgjidhje shumë e mirë. Neve na lidh durt vetëm çështja ekonomike, sepse shkencërisht është edhe vërtetume, gjitha hulumtimet sot japin në sukses të implantit deri në 98%. 98% është një përqindje shumë e naltë edhe shumë okay për shëndetësi, për mjekësi, pra në përgjithësi, kështu që pa dyshim, në qo se mjeku rekomandon, në qo se kirurgu oral e shef të arsyshme, pa dyshim implanti është një zgjidhje e mirë. Unë kam di, unë jam kthyer që 6 vite në Kosovë dhe kam di disa gjana që implanti bën kancer, implanti është i dëmshëm për trupin, pa. Jo çdo trup e pranon implantin, janë rastet e caktuar, dihet saktësisht cilat janë ato ku është rrezik, mirë po nuk qëndrojnë, jam shumë sigurt me thënë këta, prandaj në qofse janë mundësit, në qofse ekziston ashti i duhun aty, implanti pa dyshim që është indikacioni kryesor dhe ajo që duhet me A ka një gjësit përcaktuar implantet, doktor? A ka faktor që ndikojnë këtë aspekt në jetëgjatësin e tyre? Jetëgjatësia implantit është njëjtë si kur së dhami. Ti në qofse e mbikëqyr ato mirë, në qofse i ndjek gjitha rekomandimet të cilat i ka dhënë stomatologu, ti implantin do ta përdosh gjatë gjithë jetës. Mirë, por në qofse jo, është njëjtë sikurse çështja e dhomit. Në qofse nuk e mbikëqyr, nuk e mban higjienën mirë, atëherë kemi pas problem edhe me implant. Unë mënyrë kështu pak si hajgari i them gjithë pacientëve të mi, në realitet higjiena gojës kishte qenë në nivel të duhur. Në qo se nuk ka ndoj problem normal edhe genetik edhe fiziologik të pacient, në qo se higjena kështë me qenë në regull, në stomatolog shumica kështë me pa punë. Kështu që higjena është sani kryesor, kontrolat rutinore edhe të implanti vlenë e njëta, nuk ka kurfar problemi në qo se mbikëqyrë. Me që jemi në minutat e fundit, doktor, të bëm një përmlidhje të shkutër edhe për dental veneers apo faceta dentare, cilat janë llojet e tyre dhe në cilat rase konsiderohen se janë të nevojshme? Shumë pyetje e bukur se veneers sot promovohen nga ne stomatolog si zgjidhja e fundit estetike që jep rezultat shumë bukur. Kjo është e vërtet, kjo qëndron, mirë po veneers nuk bëhen në çdo rast. Domethënë kemi raste ku veneers mundën me u apliku, kemi raste veneers ku nuk mundën me u apliku. Këtu detyra kryesore dhe më e madhe bjen te stomatologu, sepse pacienti vjen me kërkesë, thotë unë po du veneers. Indikacioni në këtë është shumë e rëndësishme u vu në mënyrë të drejtë nga ana e stomatologut. Prandaj, analiza e tij, analiza e stomatologut, bërja e një planifikimi të mërfillt është shumë e rëndësishme për suksesin e këtij implant, e këtij veneersi, i cili do të bëhet në të ardhmen. Pa dyshim që është fjala e fundit në estetikë sot, pa dyshim që jep shumë rezultate të mira kur bëhet planifikimi i duhur, edhe që është mënyra më e mirë për më pak invazive për me dëmtu dhamin e pacientit, sepse ne folëm parës për dekortikimin, ne thamë dekortikimin duhet me ta grym dhamin, të veneers është vetëm një pjesë e jashtme e dhamit e cila gryhet edhe kjo vendoset në formë të fletës. Në shumë shtete, shpreha veneers ka hyrë në literaturë edhe si flet porcelani. Pra është një flet e jashtme e cila vuhet përmi dhamë edhe e cila e ndron komplet këtë fizionomin e dhamit, pra ndaqë ngjyrën, ndaqë formën. Pa dyshim, po them, është zgjidhje shumë e mirë, po shumë duhet me pas kujdes në indikacionin e kësaj, në cilin rast bëhet edhe nuk bëhet. Një prej zgjidhjeve, mas shumë të që zgjedhin kove të fundit është kjo, edhe falë edhe teknologjisë, sepse edhe teknologjia ka avancu në atë masë, pra këtë kemi, pra dizajni në softvere të ndryshme, edhe në kompjuter, e ka lecu punën e bërjes kësaj në mënyrë shumë precize edhe shumë saktë. Doktor, faleminderit për gjitha këto informata dhe që pranuat ftesën të jeni mysafir ynë sot. Faleminderit edhe prej lëp, jo shumë. Të ndëruar shikues, ishte me ne doktor Burim Kiseri, specialist i protetikës, e ne tani kalojmë tek një material tjetër, një material nga terreni që na tregon për një procedurë të zakonshme se si bëhet trajtimi i dhëmbëve të pjekurisë. Ndjekim bashkë dhe kthehemi me materialin e fundit për sot në Doktor Plus. Pacient i moshës 25 vjeçare pas dhimbjes së vazhdueshme që kishte tek dhëmbët e pjekurisë, me rekomandimin e kirurgut oral ka ardhur në përfundim për largimin e tyre. Stomatologu Kora Pallaska na tregon në detaj se çfarë janë dhëmbët e pjekurisë dhe cilat janë problemet që mund të vinë si pasojë e tyre. Dhëmbët e pjekurisë janë dhëmbë
të thjeshtë të rëndom, të cilët gjendën në dalin të fundit, erupturin të fundit, apo dalin të fundit në hapsirën e gojës. Si pasoj e kësaj, ata shpeshere kam probleme në erupcionit, që imle në dalje për arsye të mungesës e hapsirës në kavitetin oral ose në gojë, prandaj edhe shpeshere paraqesin probleme në praktikën tonë klinike. Tek rasti pacienti që po sa u trajtua si pas doktor Pallaskës nuk ishte menu tjetër të mjekimit të dhëmbit përveç heqës së tyre. Pacienti që e patëm ne, realisht e vetëm ja mënyrë e mjekimit ka qenë nxjerrja e dhëmbëve, për arsye se shërimi apo mjekimi i këtyre dhëmbëve kishte me qenë i pamundur në këtë rast për arsye të pozitës së dhëmbëve që qenë në fund të kavitetit oral, të hapsirës gojës, e cila na parandalon në qasjen e letë në tyre dhe prandaj shpeshere vendosim me i në largu. Po cilat janë procedura që pacientët duhet të nështrojnë për largimin e këtyre dhëmbëve? Fillimisht duhet të mirët anamneza, dhe më thonë historia e pacientit. Ekzistojnë disa gjendje apo sëmundje të cilat parandalojnë nxjerrjen e dhëmbëve. Pasi që mirët anamneza, bëhet ekzaminimi klinik dhe ai radiografik dhe pastaj mirët vendimi për nxjerrjen e këtyre dhëmbëve. E që dhëmbët e pjekurisë largohen në mënyrë sa më të lehtë dhe pa komplikime, sipas stomatologut, kjo është mosha e rekomanduar për të nështruar këtij procesi. Dhëmbët e pjekurisë tash ekzistojnë mendime të ndryshme varësisht prej shkollave. Megjithatë, në qoftë se vendoset të nxjerrë dhëmbi pjekurisë, atëherë është mirë që rreth moshës 18 vjeçare deri 20 vjeçare të bëhet nxjerrja këtyre dhëmbëve për arsye se në këtë kohë ende nuk janë formuar plotësisht rrënjët e këtyre dhëmbëve dhe nxjerrja atyre është në një më e lehtë, që dhe komplikimet eventuale janë më të vogla. Prandaj preferohet kjo mush për largimin e tyre. Megjithatë, në çdo mush mundën mu largu këtë dhëmb pa marr parasysh, megjithatë që duhet kuptohet që me kalimin e viteve nxjerrja bëhet më e vështirë. Edhe pacienti e përjeton më vështirë sa më në moshë është. Në anën tjetër, këto janë simptomat e para që shfaqen tek pacientët e të cilat tregojnë se dhëmbjet e pjekurisë duhet të largohen. Simptomat e daljes së dhëmbëve janë të ngjashme, faktikisht vret skuqje e mishit të dhëmbëve në atë vend, ejntje apo fryerje e mishit të dhëmbëve në atë vend, si dhe pacienti mund të pasë simptoma të lehta të dhimbjes ose të kruarjes në atë region, vret që diçka është duke u zhvilluar në atë pjesë. Dhëmbët e pjekurisë nuk është e thënë që duhet patjetër të largohen. Megjithatë, ata duhet të largohen vetëm në ato raste kur krijojnë probleme ose kur parashihet se do të krijojnë probleme. Megjithatë, në qoftë se ata gjenden në hapësirën e gojës, në pozitën e tyre normale, nuk shkaktojnë kurfar probleme, atëherë nuk ka nevojë të largohen. Por a shkaktojnë ndonjë problem dhëmbjet e pjekurisë në organizmin e njerëzit? Dhëmbët e pjekurisë nuk mund faktikisht nuk shkaktojnë ndonjë problem për jetën e njeriut në atë aspekt, megjithatë mund të shkaktojnë probleme lokale në hapsirën e gojës, prej tyre më së shpeshti vërejmë perikoroniti, ashtu quajtura, e është një inflamacion i këllëfit të mishit të dhëmbit rrëth ati dhëmbit, cili mund të komplikohet, si të mos të personat me imunitet të dëpsuar, me një infekcion më të madhë, prandaj që duhet të luftohet fillimisht infekcioni në atë raste, e pastaj të bëhet nxjerrja e dhëmbit. Stomatologu Pallaska për Doktor Plus ka treguar edhe për komplikime që mund të hasin tek pacientët gjatë largimit të dhëmbëve të pjekurisë. Realisht, largimi i dhëmbëve është një procedurë kirurgjike dhe si në çdo procedurë kirurgjike mund të ekzistojnë komplikime. Komplikime mund të mesin ato gjatë nxjerrjes së dhëmbëve, si dhe komplikimet që paraqiten pas nxjerrjes së dhëmbëve. Gjatë nxjerrjes së dhëmbëve ekzistojnë komplikime të ndryshme prej thyrjes së kurorës së dhëmbit, prej thyrjes së rrënjes, lëndimit të dhëmbëve fqinjë, lëndimit të strukturave ndryshme fqinje, si që është gjuha, qelza, mishi i dhëmbit, e deri të ato që janë më të rënda, por fatmirësisht më të rralla, si që është për shembull thyrja e nufukës.
higjiena dentare do t'jetë tema kryesore materialit në vazhdim, të cilën na sjellim nga Kolegji Univerzum, ku të diplomuarit e kësaj gjenerate do t'jenë të parët në Ballkan që diplomojnë në drejtimin estetik dhe higjien dentare. Se çka kemi përgatitur në këtë material, e shohim bashkë në vazhdim. Këta student shumë shpejt do të jenë të diplomuarit e parë në Ballkan në drejtim estetik dhe higjien dentare. E kjo mundësi atyre ju dha në Kolegjin Univerzum, ku në kuadrë të këti drejtimi mësot edhe për parandalimin e sëmundjeve të gojës që vinë si pasojë mos higjienës dentare. Ligjëruesja kësaj lëndë, doktoresh Blerina Kolgeci, tregon se pse është e rëndësishme kjo lëndë dhe si do t'ju shërbejë ky drejtim studentëve në punën e tyre në të ardhmen. Studentët e programit estetik dhe higjien dentare janë të fokusuar në shëndetin e higjienës orale, pikë së pari, ku theksi bie në parandalimin e sëmundjeve të higjienës orale. Rëndësishme në këtë aspekt është bëhet preventiva, që do të thotë bëhet në mënyrë adekuate pastrimi i dhëmbëve si në pjesën e stomatologjisë, do të thotë në karrikë stomatologjike, gjithashtu të dërgohen mesazhe pacientëve të cilët kur kalojnë në pjesën private apo në shtëpitë të tyre, duhet ta mbajnë në mënyrë adekuate higjienën. Kjo është pjesa më e rëndësishme e cila është dërgimi mesazheve të pacientëve që të bëjnë mbajtjen e higjienës orale në mënyrë adekuate. Sepse të gjithë e dim që prej mos mbajtjes së higjienës orale kemi shumë sëmundje të ndryshme në hapësirën e gojës, duke filluar prej gingivitit, cili është një inflamacion i gingivës, pastaj kalojmë në parodontium ku kemi parodontitet, kemi sëmundje të ndryshme të cilat neve na shkaktohen në mos mbajtjen e higjienës orale. Gjithashtu edhe duhet të bëhet florizimi i dhëmbëve, që në mos mbajtjen e florizimit të dhëmbëve, atëherë neve na shkaktohet karieset në strukturën e dhëmbit. Duke qenë drejtim i ri, por shumë i vlefshëm, sidomos në parandalimin e sëmundjeve të gojës që vinë si pasojë e keq higjienës apo mungesës së saj, Kolgeci tregon se ku pajisim me material për këtë lëndë. Për momentin, probleme me materialin në gjuhën shqipe kemi, me qenë se unë jam specialiste e pedodoncisë dhe stomatologjisë preventive, ne kemi pak material, mirë po pjesë më të madhe të materialit e kemi të përkthyer prej gjuhës angleze, cilën secili profesor në Londër e vet e ka përkthyer, kështu që dhëmë të njëjtën gjë kam bërë. Kemi librat që kemi marrë prej universiteteve britaneze, i kemi përkthyer dhe ju alegjërojmë studentave gjatë ligjëratave në Univerzum. Derisa studentët kanë mundësi që përveç pjesëmarrjes në ligjërata të trajtojnë edhe në praktik rastet e pacientëve. Në kuadrë të pjesës praktike, varësisht se cilën ligjëratë kemi duke zhvilluar, atëherë prej ligjëratës kalojmë në pjesën praktike ku kemi me bën në pacient, ku në semestrin e kaluar, do të thotë semestrin e parë, e kemi bërë vetëm në pjesët e mullazhave apo në pjesët e kukullave të plastikës cilat ka qenë, ndërsa në këtë semestr e bëjmë në pacient, cilat i kemi pacient që na vijnë nga jashtë. Deri më tani kemi bërë pastrimin e dhëmbëve me brushë dhe me pastë, kemi bërë largimin e gurëve dhe konkrementeve, florizimin e dhëmbëve, gjithashtu edhe vullosjen e fisurave. Kjo është pjesa praktike ku edhe në të ardhmen ka me qenë puna e tyre kryesore. Duke qenë kjo pjesa më interesante për studentët, u ndihmon atyre që të fitojnë njohuri dhe përvojë praktike në përballjen direkte me pacientët dhe problemet që mund të kenë ata. Po, patjetër, në momentin kur ne kemi filluar me bë pastrim në dhëmbëve në pacient, kështu që studentët janë drejt për drejt në kontakt me pacient dhe varësisht prej problemeve të cilat të shfaqen, të cilat i kap lëmia e estetikës dhe higjienës dentare, atëherë të gjithë studentët kanë të drejtë dhe mund me ba në mënyrë të duhur pastrimin e dhëmbëve, largimin e gurëve, konkrementeve edhe me bë parandalimin e sëmundjeve të ndryshme që vijnë prej shëndit oral. E se si vlerësojnë studentët në këtë drejtim, na tregon vetë profesoresha e lëndës. Vlerësime, kemi disa vlerësime, kemi duke filluar prej testit mes semestral i cili bëhet dikur në javën në 6-7 të gjatë semestrit. Në momentin kur ne shohim që ndonjë student ka ngjitur pak në vlerësim, atëherë mirrim pak më shumë gjatë 6 javëve tjera të zhvillimit të ligjëratave. Përveç testit mes semestral, kemi testin përfundimtar, i cili janë dy teste gjatë gjithë semestrit. Është provimi përfundimtar i cili vije si përfundim, i cili mirë dikon ofër 40%. Pastaj është pjesa e pjesëmarrjes, ku studentat janë të detyruar në thojza me qenë të pjesëmarrës, për shkak se kjo është në të mirën e tyre që ata me ndjek ligjëratën gjatë
gjithse mjesit, se informacionet cilat vin për ligjëratave dhe për përvojës profesionale të profesionisteve, atyre do t'ju ndihmoj që kur dalin në tregun e punës, me qenë të aftë që me bë punën në mënyrë të pavarur. Pastaj është pjesa e punimeve seminarike, cilat do të puentohen të gjitha këto. Në anën tjetër, studentët duhet të jenë mjaft të lumtur që do të jenë të parët që kanë diplomuar në këtë drejtim, duke sjellur kështu risi në tregun e punës në Kosovë. Atëherë, unë jam studente e Kolegjit Universum, jam në drejtimin estetik dhe higjienë dentare, njëkohësisht jemi gjenerata e parë në Ballkan me këtë drejtim, sepse më përpara nuk ka pasur. Krahas ligjëratave të cilat na ligjërohen këto, njëkohësisht kemi rastin me shfrytëzu me pas punë praktike në pacienta real, ku na mundësohet nga studentët e kolegjit, cilët vullnetarisht vinë dhe na japin mundësinë që ne në ta të bëjmë pastrimet e dhëmbëve. E me këtë material të fundit të ndëruar shikues, po e përfundojmë edhe emisionin Doktor Plus për këtë të diel. Ju mos harroni të gjitha materialet e gjeni të publikuara në kanalin në zyrtar të gazetës InfoQuz në YouTube. Përderisa çdo koment, sugjerim apo dhe kritik nga ana juaj, e mirëpresim në faqen zyrtare të emisionit ton në Facebook. Duke shpresuar që kaluat qastet të këndshme me emisionin ton sot, unë ju ftoj të takohemi edhe të dielën tjetër nga ora 11 këtu në Klan Kosova. Mirupafshim. Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjienë dentare, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gjuhë angleze, gjuhë gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Thank you.